Zonja dhe zotëri, jeni me Ditari në orës 13 dhe pas pak do të ndiqni. Opozita rikthehet pas ditën në shesh me marshim proteste, Basha me gjuhë ultimative ndaj kryeministrit Rama, mos i tejkalo caqet. Asnjë shans të rrëzohemi, Lulzim Basha është në kohën e duhur të ndërrojë drejtim. Është ky reagimi i kryeministrit Rama pas protestës së opozitës në 11 maj. Përfundon sot afati i regjistrimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve i kandidatët për vendoret e 30 qershorit. Partia Socialiste ka gati emrat. Të nderuar shikues, ju përshëndes sërish, por i takohemi me Ditarin në orës 13 drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të merrni informacione edhe për të tjera tema si këto. Akuzat për përdhunim rikthehen të përndjekin Julian Assange. Suedia rihap hetimet kundër themeluesit të Wikileaks, pak pasi Ekuadori i hoqi mbrojtjen diplomatike që i lejoi të shpëtonte ekstradimit për 7 vjet. Pas 26 vite shpritje, Partizani është sërish kampioni i Shqipërisë. Titulli i 16 i klubit të kuq mori vlerë të dyfisht pasi u fitua pikërisht në derbin ndaj Tiranës, rivalëve të përjetshëm. White Snake bëhet gati të shkon skenat njësoj si në vitet 80. Grupi legjendar prezanton albumin e ri Flesh and Blood me një turne muzikor ku nuk do të mungojnë hitet e famshme të karrierës 40 vjeçare. Të nderuar shikues, aktualisht tek gjykata penale në kryeqytet zoti Saliani në një komunikim me mediat, e ndjekim për pak momente. Denoncojnë edhe unë, tani më do ta ndjek çështjen nëpërmjet avokatëve dhe do të vi kur të pranohet dëshmia e Ramës, Ballës, Xhafës dhe të gjithë personave të tjerë të përfshirë në këtë çështje dhe do të bëj kallëzim penal po ashtu dhe për drejtuesit e policisë, siç e kam bërë, po do e bëj edhe përballë gjykatës dhe prokurorëve për të gjithë zinxhirin e policisë shtetit, cilët janë përfshirë në falsifikimin e kësaj dosje. Pa diskutim që kjo është një arsye shtesë përveç arsyeve të tjera që kanë qytetarët për të protestuar dhe unë i ftoj sot në orën 6:30 për të protestuar, sepse nuk gjejnë drejtësi dhe ne për këtë protestojmë, sepse kërkojnë dritë në fund tunelit dhe gjejnë mjerim, sepse kërkojnë punësim dhe përballen me agresion apo me presion nga ana e qeverisë, sepse kërkojnë arsim dhe përballen me ignorancë, kërkojnë shëndetësi dhe përballen me smundje dhe me ilaçe të skaduara, jo vetëm për vete, por për gjithë të themi shoqërinë dhe trupën e institucioneve që përbëjnë këtë republikë. Kështu që sot në orën 6:30 ne i bëjmë thirrje që të gjithë qytetarëve që të bashkohen me ne dhe të protestojnë për të ndryshuar pushtetin, jo vetëm pushtetin e një qeveri apo një qeveri tjetër, por për të bërë të mundur që të ndryshojë sistemi dhe pushteti të kalojë në duart e qytetarëve. Secili sot duhet vi që të protestojë për vete. Të kthehemi tek procesi. Pse zgjidhni të përfaqësoni me avokat kur mund t'i bëni vetë personalisht kërkesën për dëshmi? Sepse jo, kam qenë e parë, do të jem prapë, sot e ritheksoj që vëmendja duhet të jetë tek protesta. Sot në dijenin time nuk do të ketë proces për shkak të një precedentit me gjyqtarin që i Gërën Shorti, që është rrequr në një rast të ngjashëm kur unë kam pas një paditë tjetër apo një kallëzim tjetër nga një përfaqësues tjetër i Partisë Socialiste. Kështu që janë të gjitha, edhe datat, edhe shortimi i falsifikuar apo i bërë me dorë, lihen të gjitha për të zhvendosur vëmendjen. Prandaj e mbaj sot vëmendjen tek protesta dhe tek arsyet. Data e seancës nuk është përcaktuar ditën e sotme. Jo, nuk është përcaktuar ditën e sotme, është përcaktuar në një kohë kur nuk dihej që opozita do protestonte. Është përcaktuar për 3-4 ditësh, nuk është se ka ndonjë diferencë të madhe, por ju e dini që seanca të tjera të shumë të rënda që kanë bërë me trafik ndërkombëtar drogë dhe shpërdorim detyre dhe që janë nisur çështjat këtu e 2 vite përpara janë mbas qeshoret. Është shumë lajm i mirë që drejtësia ecë me shpejtësi, por po ju them që nuk po ecën me shpejtësi dhe është thjesht për propagandë, sepse do ta shihni që sot nuk do të ketë proces për shkak se ka precedent që gjyqtarit që i ka rënë dosja është tërhequr në një rast tjetër kur unë kam qenë prapë i kallëzuar nga një përfaqësues tjetër i Partisë Socialiste, mos gabojmë nga kryetari
qarkut të Kuksit, një i akuzuar për prostitucion dhe është fituar si gjyq nga ana ime. Ka shumë gjyqe që i kanë fituar edhe proceduralisht, po e mbajmë çështjen tek arsyet themelore pse ne jemi në protestë dhe cila është për ta ritheksuar prapë se qytetarët që dëgjojnë mbase nuk e kanë prapë në vëmendje. Situata është që nuk ka asgjë të arrestuar nga personat e kapur në falsifikim. Ishte një pjesë e deklaratës dhe komunikimit të tij me media zoti Ervin Saljani nga gjykata penale në kryeqytet ku është thirrur për çështjen Babale, ku thotë se do të përfaqësohet tashmë me avokat dhe kjo është një gjyq i padrejtë i sajuar sipas tij dhe një motiv më shumë për të protestuar ditën e sotme me opozitën. Ndërkohë, opozita dhe mbështetësit e saj do t'jenë sërish sot në protest. I pesti tubim kombëtar vjen në formë të reorganizimi. Partia Demokratike thekson se protesta e sotme do t'jetë një marshim kundër qeverisë Rama. Në këtë protest nuk do t'jetë sekretari organizativ i Partisë Demokratike, Sahid Dollapi, i cili po merr trajtim në spital për shkak të dëmtimeve që mori në protestën e së shtunës. Ky i fundit do të zëvendësohet sot nga sekretari i burimeve njerëzore të Selis Blu, Ervin Minarolli, i cili do t'jetë një pikë kontakti mes qytetarëve dhe policisë së shtetit, ashtu siç e parashikon ligji. Në njoftimin që Partia Demokratike i ka dërguar policisë për marshimin e protestës, u ka kërkuar punonjësve të policisë së shtetit të mos bëhen pjesë e provokimeve dhe dhunës së paligjshme kundër qytetarëve, ndërsa policia ka dhënë vetëm 2 orë leje për tubimin e sotëm. Mësohet se përfaqësuesit e opozitës kanë parashikuar një qëndrim deri në mesnatë. Kujtojmë që protesta e së shtunës, e cila u shpërnda në 3 fronte, u shoqërua me dhunë, gaz lotësjellës, përplasje fizike, por nuk munguan as shoqërimet e qytetarëve, të cilët akuzohen për dhunë ndaj forcave policore dhe prishje të rendit dhe sigurisë publike. Nuk ju vjen e keqja nga invalidi. Protesta e së shtunës u pasua një ditë më pas me reagimet e 2 liderëve të politikës, kryeministrit Edi Rama dhe kreu demokrat Lulzim Basha. Do t'i ndjekim edhe në këtë edicion informativ reagimet e tyre, fillimisht duke u ndalur te kryeministri Rama. Manifestim dhune që nuk do të arrijë qëllimin për të rrëzuar qeverinë, deklaroi kreu i qeverisë, por duke lënë të hapur derën për bisedime me Lulzim Bashën. Kryeministri Edi Rama e cilëson një manifestim dhune protestën e opozitës së bashkuar, për të cilën përgëzoi policinë e shtetit se e ka menaxhuar me profesionalizëm. Megjithatë, shefi i qeverisë pranon se policia gaboi kur goditi me shkopin ngome mbi sekretarin organizativ të Partisë Demokratike Sahid Dollapi. Unë i mirë kuptoj edhe ata të 2 punonjës policie, cilët bën një veprim të tepërt, padyshim. Por të tepërt duke gjykuar ne nga ekrani. Gazetarët i ftoi disa herë të imagjinonin se si do të ishte reagimi ndaj dhunës nëse në pushtet do ishin të djathtët. Sigur te ajo tribunat isha unë, e flakët ndërkohë që unë flisja, të vinin ke kjo dritare këtu. Do isha unë diku në globin toksor duke marrë frymë, apo do isha në botën tjetër sot. Në kulmin e tensionit politik, kryeministri Edi Rama i shtriu dorën e dialogut opozitës shqiptare, por refuzoi që në emër të dialogut të dorëhiqej nga posti i kryeministrit. Ulemi, flasim dhe pas një diskutim ne marrim përsipër që t'i kthejmë në nisma ligjore dhe t'i kthejmë në veprim të gjitha ato shqetësime që ata si popull kanë për të përmirësuar jetën e vendit. Kryeministri tha se faktori ndërkombëtar në Shqipëri nuk ka propozuar një paketë negociuese për palët politike për zgjidhjen e ngërçit. Madje zoti Rama tha se as nga presidenti i Republikës, nga zoti Ilir Meta, nuk ka pasur një komunikim për të thirrur një tryezë të palëve politike në vendin tonë. Domthonë është në hall. Shumë pa. Kështu që për këtë arsye mendoj që ka shumë të drejtë që nuk më ka thirrur asnjëherë për këtë çështje. Para lajmërimeve për bllokim të procesit zgjedhor, kryeministri u përgjigj duke kujtuar dënimin penal. Deri ditën e zgjedhjeve do të jeni informuar plotësisht se çfarë të ndodh nëse prek
procesin zgjedhor. E ka kodi penal i Republikës së Shqipërisë. Përpara kryeministrisë, opozitarët do të jenë sërish në protestë të hënën në orën 18:30. Shqetësimit se si do të reagojë policia nëse do të ketë përsëritje të skenareve të dhunës, kryeministri Edi Rama ju përgjigj me sigurinë se policia e shtetit do të bëjë veprimin e duhur. Mos i kalo Caqet ishte kundër përgjigje e Lulzim Bashës, ai akuzoi se Rama qëndronte pas dhunës së policisë ndaj eksponentëve të Partisë Demokratike. Mos i kalo Caqet. Mos bëjt fortin pas autoblindave dhe pas gazit lotësjellës. Harroje se do të marrësh e do të mbash pushtet me dhunë. Rastin më të mirë do të lutesh të kesh fatin e Nikola Gruevskit. Ky ishte paralajmërimi i fundit që lideri i opozitës i dërgoi kryeministrit 24 orë para se protestuesit të jenë sërish poshtë të zyrës së tij. Lulzim Basha bisedoi me gazetarët rreth 60 minuta pas konferencës për shtyp të Edi Ramës, i cili sipas tij konfirmoi se ishte ai urdhëruesi për dhunën mbi sekretarin organizativ të Partisë Demokratike. Sot është e qartë se me mirë kuptimin që tregoi për rrahjen barbare të numrit 3 të Partisë Demokratike, partisë më të madhe të opozitës, urdhëruesi i vërtet i këtij akti ka dalë para shqiptarëve. Kryeopozitari tha prej razi se nuk do të ulet në dialog për zgjidhjen e krizës pa u larguar Edi Rama si kryeministër. Duhet me çdo kusht që vendi të ketë një zgjidhje politike dhe zgjidhja që ne kemi ofruar është qeveria tranzitore dhe zgjedhje të lira e të ndershme. Dhe i ktheu përgjigjen ndërkombëtarëve që i kanë kërkuar të hyjnë në zgjedhje. Dhe kjo është arsyeja pse nuk kam pranuar këshillën e disa miqve tanë dashamirës që të hyjnë në zgjedhje edhe në këtë situatë pavarësisht problemeve, sepse sondazhet favorizojnë Partinë Demokratike dhe koalicionin tonë. Sepse në fund dihet që nuk vendos vullneti i qytetarit, por paraja dhe dhuna e kriminalit. Kryedemokrati u distancua nga dhuna që u ushtrua në protestën e opozitës ndaj përfaqësuesve të medias. Të nderuar shikues, i ftuari ynë i parë për orën 13 sot do të jetë në një komunikim të drejtë për drejtë me ekranin e A2 CNN. Është Anton Palushi, kryeredaktori i gazetës Mapo. Zoti Palushi, mirëdita dhe mirë se vini. Mirëdita, mirë se u gjej. Do të ndalojmë një herë tek protesta e së shtunës. Pse besoni se kishte kaq shumë zemrim, kaq shumë revolt protesta e fundit e opozitës? Ne kemi një shprehje, nuk është se është një shprehje shqiptare, është një shprehje që e përdorin në gjithë botën, që zakonisht atje ku ka tym do ketë edhe zjarr. Kështu që pas disa javësh plot me tym, më në fund, nuk është se më në fund, po pam edhe zjarr. Ne i dim se si janë pozicionuar palët kur bie fjala tek dhuna që ushtrua në protestën e ditës së shtunë. Mirë, po ajo që më përshtypje mua ose që duhet të bëj përshtypje të gjithëve është se përse duhet të referohemi raportimeve ndërkombëtare për ta kuptuar se në thelb problemi është i thjeshtë. Ju sjell në këtë rast shembullin e raportimit të ZDF-s gjermane, e cila thekson se njerëzit po vinë duke u zemëruar gjithmonë më shumë për shkak se nuk po adresohet ose nuk po luftohen shkaqet e krizës. Pra, në thelb problemi është i thjeshtë. Si kundër demokracia është një ushtrim i thjeshtë, por që komplikohet gjatë gjithë rrugës. Pra unë mendoj se ajo që raporton ZDF gjermane është pak a shumë edhe arsyeja kryesore pse njerëzit ishin aq zemëruar ditën e shtunë. Zoti Palushi, si do ta interpretojmë incidentin që ndodhi me sekretarin organizativ të Partisë Demokratike, zotin Dollapi, është komentuar shumë dhe ka bërë xhiro në të gjitha mediat dhe rrjetet sociale? Po e vërtet, ishte pamje skandaloze. Domethënë, aty e kuptojmë pse qeveritë ose pse qeveritë perëndimore bëjnë kujdes kur ka të tilla protesta. E para sepse mbulimi mediatik ose vëmendja mediatike është shumë e madhe dhe të tilla incidente, domethënë bien më një herë në sy. Një tjetër arsye e fortë është sepse qeverive nuk u intereson ose nuk duhet të interesojë së paku që të krijohen simbole e rezistence gjatë një proteste. Në këtë rast, simbolet e rezistencës, edhe unë mendoj se domethënë zoti Dollapi u bë pak a shumë një simbol e rezistence, jo vetëm e përshkallëzojnë situatën, po e bëjnë atë edhe të paparashikueshme. Për te kësaj, duhet të them edhe një element që është i rëndësishëm.
Ajo që ndodhi atë ditë me zotin Dollapi tregon një anë të errët të krizës për cilën nuk është se flitet shumë. Zakonisht kur flasim për krizat ose për krizat në Shqipëri, temat janë të tilla, thuhet që opozita po shkakton rrëmuj, tenton të marrë pushtetin me dhunë, ose opozita po pengon integrimin, ose opozita po dëmton ekonominë e një vendi. Mirë po pak ose as pak nuk flitet për faktin se gjatë periudhave të krizave politike, qeveria e dëmton demokracinë më shumë se sa kur ndonjëherë. Më shumë se fjala bie. Kur më shumë se sa gjatë krizave politike nuk është qeveria në agresion për të vënë në kontroll mediat, për të paraqitur një realitet krejt ndryshëm nga ai që, si thua, ofron kriza politike. Kur më shumë se gjatë krizave politike nuk është qeveria në agresion për të kontrolluar drejtësinë, sepse imagjinoni për një moment sikur drejtësia të funksionojë mirë gjatë periudhave të krizave, kemi ndonjë arrestim të bujshëm gjatë kësaj kohe. Kur më shumë se gjatë kësaj periudhe nuk tenton qeveria që të vënë në kontroll parlamentin, të shuajë zërat e brendshëm brenda partive, të krijojë opozitë të re. Pra, kjo është ana e errët e krizës, e cila nuk është se del shumë në pad gjatë diskutimeve publike, por që unë mendoj se është shumë e rëndësishme. Zoti Palushi, kur jemi te kriza dhe mënyra se si po shpërfaqet mazhoranca qeverise, 1 orë e gjysmë komunikim me median kemi dëgjuar nga kryeministri Edi Rama. Si mund t'i lexojmë qëndrimet e tij, qoftë edhe duke parë mes rreshtave në mesazhet dhe sinjalet që donte të dërgonte? Ka shumë interpretime për deklaratën e djeshme të kryeministit Edi Rama, po ajo që më bën përshtypje mua personalisht është si thuash, ironia që përdor kur gazetarët e pyesin se pse nuk pranon që të bëjë zgjedhje të parakoshme në kushtet kur thotë se e ka të sigurt fitoren. Tani dihet përgjigjja e kryeministit për këtë pyetje, sepse është pyetje që është bërë disa herë. Në thelb ai thotë që kam një kontratë për të zbatuar me votuesit e mi dhe kjo kontratë do shkojë deri në fund. Por në demokraci bëhen zgjedhje të parakoshme pafund. Dhe ironia është se zgjedhjet e parakoshme në demokraci bëhen kryesisht në vende demokratike. Merrni rastin e Greqisë, Italisë, që kemi vende fqinje, por edhe përtej në Britaninë ose në vende të tjera. Sepse nuk është se do të dëgjosh atje kryeministrat ose presidentët të thonë që nuk i bëjmë zgjedhjet e parakoshme sepse kemi një kontratë. I bëjnë sepse është ushtrim i demokracisë dhe e përmirëson sistemin, e përmirëson në përgjithësi vendin. Nuk është se duhet të kemi frikë nga zgjedhjet e parakoshme. Ndërkohë, me njerë pas reagimit të kryeministrit ka qenë dhe zoti Basha, i cili foli me tone të qeta në komunikimin me media, por gjithsesi kishte një gjuhë kryesisht ultimative ndaj kryeministrit Rama. Mos i kalo caqet, i tha. Nuk do ndalesha shumë të gjua që përdori gjua ultimative të zotit Basha, por tek insistimi i zotit Basha për të thënë që ai në thelb nuk po bën një luftë për pushtet, po për shtet, ose si thua për të ofruar një standard të rëndësishëm që është standardi zgjedhor. Nga ajo që kuptova nga fjalimi i zotit Basha është se në momentin që Shqipëria do ketë zgjedhje të lira të ndeshme do mbyllet edhe cikli i krizave. Ju atje në studio keni pasur para pak ditësh zotin Zoga që ka bërë një analizë shumë të mirë dhe i bëri thirrje kryetarit të opozitës që të futet në zgjedhje për shkak se i ka sondazhet në favor. Tani zoti Basha ju përgjigj kësaj ftese dhe tha që është i këshill dashamirëse, po tha unë nuk mund të futem në zgjedhje, përsa këto zgjedhje nuk afrojnë standarde, sepse qëllimi im nuk është që të marr pushtetin, por qëllimi im është që ne të sigurojmë standarde të rregullta zgjedhore. Nëse kjo është vërtet se ky është qëllimi kryesor dhe më i rëndësishëm i zotit Basha dhe i opozitës, unë mendoj se është për të vlerësuar. Të paktën në planin ndërkombëtar mendoj se ai ja ka dalë që të fitoj pikë. Sepse është e vështirë të shkosh drejt kancelarive dhe të thuash që shqiptarët janë ngritur në protesta për shkak të krimit, korrupsionit, papunësisë. Por në rast se u thua se është cënuar standardi themelor i demokracisë, zgjedhjet e lira, atëherë mendoj se ndryshojnë punët. Megjithatë, kur jemi tek përfaqësitë diplomatike të SBA-s, BE-s të Tiranë, por edhe OSBE-ja kanë pasur reagime të vazhdueshme para protestës, ndërkohë që po zhvillohej dhe pas. Kanë dënuar kryesisht revoltën dhe atë që u shpërfaq në protestën e së shtunës. Ju si e shihni reagimin dhe qëndrimin aktual të ndërkombëtarëve? Me sa kuptova ditën e shtunë, më shumë zemrim nga ana opozitës kishte për qëndrimin që mbajti OSBE, një qëndrim i cili u modifikua brenda pak minutash, sepse në thelb gjua e përdorur në mesazhin e tyre të parë nuk duket aq diplomatike.
Por unë kam bërë një shkrim para disa kohësh ku them se ndërkombëtarët në këtë moment paktën janë të vënë në një situatë paradoksale ose të vështirë. Kjo për shkak se u bën të paktën 30 vite që ata investojnë në Shqipëri, që në Shqipëri të formohet, si thuash, të ndërgjegjësojnë njerëzit që të reagojnë, të kërkojnë drejtat e tyre, të ngrihen, të protestojnë. Janë miliona para që janë hedhur për shoqërinë civile, për median, pra që të krijohet ky shpirt i reagimit. Mirë, po në momentin që krijohet shpirti i reagimit dhe në momentin që dalin protestë, dalin njerëzit në rrugë, ka protesta, atëherë ka një stepje nga ana e ndërkombëtarëve, na thuhet që kujdes, mos bëni këtë, mos bëni atë. Mirë, po është pak e vështirë të kontrollosh zemërimin. Pra, nëse investon që njerëzit të reagojnë, është pak e vështirë që të thuash pastaj tani është momenti që të mos reagoni, sepse unë mendoj personalisht që është më e vështirë që njerëzit të dalin të protestojnë sepse të bëjnë kundër, ose të bëjnë kundër, që të rinë në shtëpi. Megjithatë, një vazhd protestash nga 16 shkurti, ku e shihni zgjidhjen e kësaj krize? Është afër momenti? Ndonjëherë më duket sikur është shumë afër, por duhet kemi parasysh një gjë të rëndësishme. Kur themi që opozita po ndërmerr hapa radikal ose hapa ekstrem, na duket sikur themi që opozita në një farë mënyrë ka dalë jashtë lojës demokratike. Jo, opozita për momentin është brenda lojës demokratike. Në një kuptim duhet thënë që edhe në këtë protesta, edhe në këtë dhunë që përshënohet, ne jemi brenda lojës demokratike, brenda sistemit demokratik. Por në momentin që mazhoranca vendos të bëjë zgjedhje pa opozitën, atëherë ndryshon loja. Nuk jemi më në lojë demokratike. Dhe ajo që na pret pastaj do jetë vërtet e paparashikueshme sepse jemi në një lojë 3. Dikush mund të thotë që këtë lojë kemi parë në të shkuar në Shqipëri, por atëherë ndryshojnë të gjitha rregullat e lojës dhe askush nuk mund të bërë bas për asgjë. Pak më shumë mendoj. Zoti Palushi, unë ju falenderoj edhe një herë për analizën tuaj. Faleminderit që ishit me ne në këtë komunikim. Të nderuar shikues, për të mbetur tek i njëjti diskutim, tashmë jemi rikthyer në studion e Ditarit me kreun e Partisë Republikane, zotin Fatmir Mediu. Mirëdita dhe mirë se vini. Zoti Mediu, protesta e fundit e së shtunës e 4-ta kombëtare e opozitës së bashkuar, çfarë ishte për ju? Çfarë përbën në kapitujt e protestave të opozitës që kanë nisur që në 16 shkurt dhe ja tek kemi sot kur presim një protestë radhës kombëtare? Nuk ishte protesta e opozitës, ishte protesta e qytetarëve shqiptar, të cilët nuk pajtohen me këtë realitet të një qeverisë tjetërsisht korruptuar dhe të inkriminuar, që po shkatëron jo vetëm perspektivën europiane të Shqipërisë, por çdo element të funksionimit normal të shtetit. Më lejo ta kategorizoj në 3 elemente. E para, nuk kemi më shtet funksional kushtetues, pushteti i parlamentit, që është pushteti më i rëndësishëm i Republikës Parlamentare, është një pushtet që ka ardhur për shkak të manipulimit të votave dhe është transformuar në një pushtet qesharak me pazare politike në Kuvendin e Shqipërisë sepse opozita nuk është prezente. Pushteti gjyqësor nuk ekziston, gjykata kushtetuese është jashtë funksionet të saj për vite, po ashtu dhe gjykata e lartë, dhe çdo gjë kontrollohet në mënyrë antikushtetuese, në mënyrën e ngrushit shteti nga kryeministri dhe cënohen liritë e drejta e qytetarëve. Elementi i dytë, që është po ashtu i rëndësishëm, është liria ekonomike në një demokraci. Nuk ka liri ekonomike në vend, për shkak në radhë parë të një prezence të fortë të krimit organizuar e trafikut të drogës, parave të pista që kontrollojnë një pjesë të madhe të ekonomisë, dhe paratë publike të cilat duhet vinë si investime të taksapaguesve në të mira për zhvillimin e ekonomisë të vendit, janë të orientuar me qëllime korruptive ekonomike për të ruajtur pushtetin politik të Edi Ramës. Nuk ka konkurrencë më, bizneset pothuajse po falimentojnë çdo ditë, nuk ka investime të huaja në vend për shkak të pasigurisë juridike që ka vendi. Nga ana tjetër, ajo që është po ashtu shumë e rëndësishme në demokraci janë edhe liritë politike. Nuk ka liri politike, tash elementi i parë që buron është zgjedhje lira të ndershme, liritë politike, ku çdo qytetar zgjedh dhe zgjidhet, nuk ekzistojnë zgjedhje të lira të ndershme. Po ashtu nuk ka institucion parlamenti, nuk ka debat politik dhe nuk ka një qeverisje që orientohet drejt qëllimeve të interesit kombëtar, por orientohet drejt qëllimeve të pushtetit, kontrollit të korrupsionit dhe krimit organizuar, tashmë të provuar dhe të faktuar, dhe për fatin e keq mungesën e një vullneti edhe të institucioneve që duhet bënin punën mbas ligjit, siç është prokuroria,
për të hetuar dhe për të shkuar deri në fund krimit që ka të bëjë me politikën dhe me manipulimin e zgjedhjeve. Zoti Mediu, ashtu siç është zotuar dhe opozita në aksionin e saj bashkë me qytetarët, tashmë shohim një përshkallëzim të dukshëm, duke referuar dhe protestës së të shtunës. A besoni se ka pasur një lloj refleksioni ose një postprodukt në adresë të kryeministrit duke parë komunikimin e tij të gjatë me mediat, edhe një lloj ftese të re që i bëri opozitës? Po keni parë ju në një vend botës që të rri në njëri, do thënë kryeministri do në çdo sekond televizion apo të mbajë një konferencë shtypi për 2 orë. Këto janë shenja njeriu tërësisht të disekuilibruar që çdo gjë ka përqendruar rreth vetes vet. Dhe ka në të gjithë analizën e tij e para për tu viktimizuar sikur ai është viktima, në një kohë që ka kthyer viktimë gjithë shoqërinë shqiptare, do thënë për shkak politikave të tij, flet për kontratë me qytetarët kur nuk ka zbatuar asnjë marrëdhënie të asaj kontrate, biles e ka grisur atë kontratë dhe ato shërbime që do t'i ofronte qytetarëve e ka ofruar një klik të caktuar rreth rrotullti për pushtet. Për më tepër ka tentuar edhe në shkatrim të interesave kombëtare duke nxjerrë pazar interese kombëtare për hatër të pushtetit, siç është rasti i Kosovës për ndryshimin e territori apo ndryshimin e kufive në Kosovë, në mënyrë krejt skandaloze duke përçarë dhe politikën kosovare, duke u lidhur me elementë cilët nuk kanë asnjë qasje të drejtë në raportat me interesat shqiptare, dhe për të vazhduar më tej pastaj me ato skuzimet e tij sikur të ndodhte kështu, sikur të ishte kështu etj etj. Këto sikuret e Ramës janë një justifikim kaq i keq i cili nuk ka vlerë për asnjë qytetar shqiptar. Ka marrë mandatin për të qeverisur 4 vitet e para, vodhi mandatin për këtë qeverisje, nuk ka asnjë gjë që të ka të bëjë me qëllimet e zhvillimit të ekonomisë familjare, bizneseve në Shqipëri, nuk ka të bëjë me ecurinë europiane të vendit. Po marrë dhe elementin e fundit që ai flet për dialog. Tregohet gjithmonë thjesht për klishe i hapur për dialog. Dialogu ka një bazë mbi të cilën zhvillohet. Të pranosh atë çka nuk është pozitive dhe të përpiqesh ta ndryshosh. Edi Rama do të thonë e tregon sikur çdo gjë është krejt normale dhe problemi i krizës qëndron te opozita. Siç tha dhe gazetari, do të thonë element e fshet të gjithë kësaj krize përpiqet që t'i mbulojë nëpërmjet një demagogjie, do të thonë dhe kontrolli mediatik. A besoni se është arritur, zoti Mediu? A janë mbuluar? Unë besoj që do të thonë sa do të përpiqet i mbulojë nuk i mbulon dot sepse janë elementë cilët janë tërësisht të dukshëm, por padyshim që ka edhe media të cilat janë në lojën e kryeministrit për interesa do të krejt konjunkturale dhe do të përfitimit. Dhe këtë lojë Rama nuk e ka nisur sot, ka do të thonë gjatë gjithë kohës që ka hyrë në politikë që është një lojë për të kontrolluar në mënyrë të vazhdueshme mediat. Derisa ka arritur te ajo pikë që ka ndërtuar televizionet vetë për t'ia imponuar mediave çdo lloj lajmi, do të thonë siç e prodhon ai, jo siç është në realitet. Por po ta vazhdoj pak më tej këtë çështjen e dialogut. Një riq cili thot flet për dialog, në një kohë që nuk pranon asnjë gjë nga ky realiteti, në një mënyrë biles justifikon krime politike dhe elektorale, do të thonë duke bërë dhe prokurorin dhe gjyqtarin, një riq cili nuk krijon asnjë hapësirë për veprimin e gjyqësorit biles e kontrollon atë në mënyrë më të dhunshme të mundshme. Pra një riq cili do të thonë është padyshim me kthjellësi dhe me koshiencë njeriu që do të bën çdo gjë për të pasur pushtet duke prodhuar këtë krizë të jashtëzakonshme në Shqipëri, e cila po shkon edhe drejt një procesi fars elektoral. Pazaret në tavolinë me ta shtuquetur element opozitar për dënë dhe për të marrë bashki në mënyrë që do të zhduk atë që quhet opozita e sotme. Gabimi fatal që bën Rama dhe ata që janë rreth rrotull Ramës është që nuk kuptojnë që opozita nuk janë thjesht partitë politike. Opozita janë qytetarë shqiptar. Dhe gjykimin e qytetarëve shqiptar dhe mbështetjen e qytetarëve shqiptar për të ndryshuar realitetin nuk mund ta zhvendos dot asnjë individ atë asnjë truk politik. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe që Doron Rama po tenton të shkatërrojë çdo element të funksionimit normal demokratik në Shqipëri. Kur jemi tek qytetarët shqiptar, duket sikur çdo dëm nga kjo situatë ose çdo pasojë u faturohet atyre. Në dëm të tyre shkon edhe në mundësinë e zgjedhjeve vendore ku ata nuk do të kenë mundësinë ndoshta të zgjedhin nëse opozita do vendosë të bojkotojë përfundimisht edhe këto zgjedhje vendore. Atëherë, a besoni se është momenti që edhe opozita të tregohet më elastike? Po ne duhet të analizojmë, do të thënë, situatën dhe shkakun e gjithë kësaj situate. Pra duhet që opozita të shkojë në zgjedhje sepse ka një datë zgjedhjesh, apo duhet opozita të shkojë në zgjedhje për t'i ofruar mundësi qytetarëve shqiptar që të kenë të drejtë votojnë dhe të gjykojnë për të ardhmen e vendit. Kjo e dyta nuk ekziston. Nëse ne për forcë do të shkojmë për datën e zgjedhjes se thjesht si opozitë duhet të jemi detyruar sipas disa filozofëve politikë që të shkojmë në zgjedhje, duke pranuar që fatin e këtij vendi ta vendos paraja e krimit, ta vendosi krimi organizuar, trafiku i drogës, i lidhur me qeverinë, unë mendoj që ne do të bënim një gabim fatal.
Është momenti kur gjithë shoqëria shqiptare duhet fillojë dhe të reagojë, dhe këtë kemi kërkuar si opozitë, dhe nuk kemi kërkuar që të vendoset rezultati i zgjedhjeve në tryez, por kemi kërkuar që të fillojmë ta rishikojmë gjithë këtë sistem duke i kthyer autoritetin dhe pushtetin qytetarëve shqiptar, duke parë dhe të gjithë elementet kushtetues të domosdoshëm për një ndryshim të funksionimit normal të shtetit, kufizojmë autoritetin e qeveritarëve edhe politikës dhe t'japim më tepër autoritet qytetarëve shqiptar. Ky është qëllimi që ka sot për sot opozita dhe besoj është qëllimi më fisnik dhe ne nuk kemi pse të ndalemi në këtë rrugë. Dhe po ja u them me bindje, nuk ka për të pas zgjedhje. Si do të pengohen zoti Mediu? E dëgjoj dhe zotin Basha, i cili thot shpesh që nuk duam pushtetin as në tavolinë, as me rotacion, duam të ndryshojmë sistemin, mendsinë, por si mund bëhet kjo në kohën që opozita tashmë quhet dhe është jashtëparlamentare, është në rrugë dhe po proteston? Ky është, besoj unë, këndvështrimi i gabuar. Nuk mendoj që është opozita jashtëparlamentare. Është parlamenti jashtë funksionit kushtetues. Nuk mendoj që është opozita kundër sistemit drejtësisë. Është sistemi i drejtësisë që i kontrolluar dhe i korruptuar në mënyrë qëllimshme nga Edi Rama. Nuk mendoj se është opozita kundër qeverisjes normale, është qeverisja është kundër interesave të shqiptarëve. Dhe prandaj ne kemi kërkuar, si fillon një shtet? Një shtet është një mirëkuptim i qytetarëve që në mënyrë kushtetuese ndërtojnë një raport me strukturën shtetërore që duhet i shërbejë interesave të tyre. Pra po e rikthejmë të gjithën tek qytetarët shqiptar për të garantuar zgjedhje lira të ndershme. Më pas, siç kemi edhe propozuar, një platformë për një marrëveshje afatgjatë, duke parë se kush janë gjithë problemet kushtetuese që ka vendi për të kthyer një republikë parlamentare funksionale, për të kufizuar autoritetet politike, siç e thash, dhe për të kthyer autoritetin qytetarëve. Ky është qëllimi. Pastaj qytetarët shqiptar vendosin se kush forcë politike, grupim apo individ i çon drejt kësaj rruge që është interesi i tyre. Dhe kjo është ajo që unë mendoj që është e vlefshme. Ju thatë që Rama do të shkojnë në zgjedhje, bile se dëgjova marrin dhe çmendurinë e tij që do t'i fus në burg ata. Rama kur tregon kodin penal tregon që është dhe prokuror dhe gjyqtarë do fus këto. Tashmë ju rikujton shumë shpesh shpërsimin e kodit. Mirë, më dakord, do të arrestoj gjithë opozitën, do arrestoj gjithë ata qytetarë që janë shesh. Ka nga të ngjajnë në fakt, nga ajo klasë politike që vjen, atë trashëgimini politike që ka pasur. Ashtu ka ndodhur, edhe në 46-ën. U arrestuan, u dënuan, u pushkatuan deputetët. Pastaj u arrestuan, u dënuan qytetarët shqiptar. Me qindra mira përfunduan në përburgje për shkak të bindjeve dhe qëndrimeve të tyre politike. Do të bëjë një gjë të kthejë diktaturën në Shqipëri. Qofse qytetarët shqiptar do të ulin kokën dhe do të kthehen në dele që presin kasapanën e bariut ujk që është Edi Rama, edhe kjo mund ndodh, por nuk besoj që shqiptarët janë të tillë. Prandaj janë ngritur dhe protestojnë. Dhe unë po ja u them, nëse ai do arrestoj 30.000 administratorë proces zgjedhor të opozitës, saftësisht, do të arrestojë gjithë përfaqësuesit politik të opozitës. I qoftë rruga e mbarë, do të shikojmë se kush do të dalë i fituar në këtë lloj përpjekje. Në qoftë se njëri është kaq i marr, kaq i çmendur, bashkë me ata që rrinë rreth rrotull për t'i bërë fres maskarallekut dhe marrëzisë, unë mendoj që në fundi nuk do të jetë i qytetarëve, fundi do të jetë i atyre të cilët tentojnë të kontrollojnë autoritetin dhe pushtetin e qytetarëve. Pra, ka një sfidë edhe në qoftë se kryeministri dhe majoranca vazhdojnë dhe i qëndrojnë rezistencës së tyre për shkuar në zgjedhjet e 30 qershorit edhe pa opozitën. Po unë besoj që kjo është një sfidë dhe për ju dhe për çdo qytetar shqiptar që a do të shkojmë në zgjedhje apo do të kthehemi në një situatë ku nuk ka zgjedhje dhe qytetarët shqiptar janë thjesht njerëz të pavlerësuar dhe shkojnë në një proces ku i tërheqin thjesht si element numerik dhe jo si element cilët gjykojnë dhe vlerësojnë situatën. Pra në këtë pikpamje unë mendoj që nuk do të jetë thjesht reagimi opozitar për zgjedhje, do të jetë reagimi mbar qytetar për zgjedhje. Pa dyshim që do të ketë tendenca nga shteti, nga policia politike për të bërë ato veprime që po bëjnë. Po ta shikoni sot ju, shteti vepron sikur policia të jetë strukturë politike dhe jo të jetë strukturë e cila garanton rendin dhe sigurinë. Strukturë politike e organizuar do të thënë me qëndrime politike të cilat nuk kanë të bëjnë me një polici e cila i shërben rendit dhe sigurisë në vend. Kjo ashpërsi që tregohet, karshi figurave politike të opozitës siç ishte rasti Dollapi, karshi qytetarëve, dhuna disproporcionale që organizohet me hedhjen pafund të gazit lotësielës mbytës, do të thotë se nuk është lotësielë, është mbytës më shumë se çdo gjë tjetër, që hyn në përshpjellje të qytetarëve të tjerë në mënyrë disproporcionale, është për të krijuar një situatë të tensioni dhe frike karshi qytetarëve që të mos ngrihen për drejtat dhe liritë e tyre. Ju e dëgjuat kryeministrin që e pranoi se i vetmi moment që prishi perfeksionin e sjelljes policisë në protestë ishte rasti Dollapit. Atëherë ky ishte rasti që u duk. Se po mos ishte dukur, atëherë nuk do të ishte rast për kryeministrin. Po ka shumë raste tjera të cilat nuk janë dukshme, ka shumë dalime të cilat nuk janë, ka dhuna të cilat janë ushtruar. Po ja marr një rast tjetër dhune, mbi Florence Hoxhën tek familja e shtëpia e vet, ku policia e godiste kur kërkonte të bënte ndalimin dhe arrestin.
Pra kjo lloj dhune është e kultivuar politikisht tek policia e shtetit. Zoti Është Mediu. e motivuar politikisht te policia e shtetit. Është instruktuar politikisht te policia e shtetit. Po thuaj se 3 muaj aksion dhe rezistencë e opozitës dhe qytetarëve të cilët kontribojnë në protestën dhe kauzën e saj. A besoni se ka arritur në këtë fazë që faktori ndërkombëtar të ndërgjegjësohet dhe të besojë se kjo ishte rruga e dur dhe e vetme, siç pretendoni ju tashmë prej muajsh? Edmond Burri ka një thënie shumë të mirë, thotë që nëse që e keqja triumfoi, njerëzit e mirë duhet heshtin. Dhe ky është momenti që njerëzit duhet mendojnë duhet triumfojë e keqja apo jo. Dhe unë besoj që ne jemi në anën e atyre njerëz që nuk duam të heshtim dhe të shikojmë në fatin tonë si kalimtar të radhës. Ajo që ka ndodhur dhe po ndodh me faktorin ndërkombëtar, padyshim që është për të vlerësuar. Mendoj që ka një reagim faktorin ndërkombëtar. Ta shikojmë realitetin, nga realitet i cili ishte që duhet ketë zgjedhje, është që duhet ketë dialog dhe duhet ketë pjesëmarrje të plot në zgjedhje. Megjithatë, për të lexuar përti deklaratave dhe qëndrimeve zyrtare, a ka një feedback më pozitiv në fund të këtyre 3 muajve të cilat kanë qenë të vazhdueshme me protesta? Po unë kam pasur raste mundësinë që të diskutoj me faktorin ndërkombëtar. Edhe sot biles kam pas kontakte edhe me përfaqësues të Asamblesë Parlamentare të OSBE-s për situatën që po për fat me keq po shkon drejt një konflikti në Shqipëri. Unë mendoj që faktori ndërkombëtar kërkon një zgjidhje. Edhe menduam që duhet të ofrojmë një zgjidhje, domethënë që flas për zgjidhjen e krizës në momentin e përkohshëm, por siç thash edhe afatgjatë. Dhe ka vlerësime pozitive në këtë drejtim, edhe një diskutim politik të gjitha palëve në këtë pjesëmarrje. Unë mendoj që ne duhet dalim me një qëndrim të prerë, që duhet bëjmë zgjedhje parakohshme dhe zgjedhje parakohshme lokale dhe parlamentare, ndoshta pas 6 muajsh. Dhe për këtë periudhë 6 muajore duhet kemi një qeverisje e cila përbëhet me figura të cilat kanë pasur autoritetin për të kontestuar të keqen brenda grupimeve tyre politike, por kanë qenë dhe do thënë me një eksperiencë qeverisë të vlefshme që mund garantojnë një marrëdhënie të qëndrueshme të dyja krave për zgjedhje lira ndershme. Po ju them disa emra: Arben Malaj, Arta Dade, Ylli Bufi, Recep Mejdani, Besnik Mustafaj, Recep Uka, Miqerem Tafaj. Pra ka shumë autoritete të cilat do thonë kanë pasur një stand moral edhe besoj kanë dhe frymën dhe interesin për të bashkëpunuar me njëri tjetrin për të garantuar zgjedhje lira të ndershme, që i kanë shërbyer me sinqeritet interesave të vendit. Në rregull për kredibilitetin dhe integritetin e figurës, por mbetemi tek arena e figurave dhe personaliteteve politike. Në qoftë se flasim për qeverinë tranzitore. Me këtë duhet të them që padyshim që ka nevojë për një frymarrje dhe marrëdhënie politike, dhe këta janë elementë që tejkalojnë raportin dhe interesin e palëve, të paktën në historikun e tyre politik. Dhe përveç asaj, unë mendoj që Shqipëria ka dhe autoritet dhe figura shumë të rëndësishme nga bota akademike, nga bota intelektuale, pra që të mos jenë njerëz që kanë lidhje edhe interesat të saktuara qoftë nga pikpamje ekonomike, qoftë nga pikpamje kriminale. Pra, po t'i vlerësojmë ato çka unë thash më sipër, janë njerëz që ndoshta me pjesën e tyre më të madhe unë nuk kam pas dakordsi politike, por nuk kam se si mos të kem vlerësim për integritetin dhe qëndrimin e tyre politik në momente të saktuara zhvillimeve të rëndësishme të këtij vendi, të kontributeve që ata kanë dhënë. Zoti Mediu, të shtunën pas mesnatë në një mbledhje urgjente në Serim Blu vendosët që sot të ketë një protestë tjetër kombëtare e 5 në radhë. Çfarë duhet presim sot në orën 18:30? Padyshim atë që ka deklaruar Partia Demokratike, një marshim i cili është kundër dhunës qeverisë, dhe dhuna e qeverisë nuk duhet konceptuar thjesht si dhuna që ndodhi me Said Dollapin apo dhuna që ndodhi me qytetarë në protestë. Dhunë do të thotë që ti ngushtosh dhe të mos lejosh liritë dhe drejtat e qytetarëve. Pra të mos japësh atyre drejta. Dhunë do të thotë që shteti të kontrollojë të gjithë burimet ekonomike për interesa korruptive. Dhunë do të thotë që të bashkëpunosh me krimin e organizuar, me trafikun e drogës në kurriz të interesave të sigurisë qytetarëve. Dhunë do të thotë që policia të mos jetë policia e qytetarëve, por të jetë policia kundër qytetarëve dhe bashkëpunim me krimin. Dhunë do të thotë që të mos kesh shtet dhe funksionim kushtetues. Dhunë do të thotë që ta kthesh parlamentin në një ambient qesharak të pavlefshëm, sepse kështu kthen dhe bën qesharak gjithë shoqërinë shqiptare, sepse ata janë fundi që delegojnë me autoritet dhe me votë në parlament përfaqësues që duhet kenë. Le të presim për protestën, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit juve. Por mazhoranca së bashku me deputetët e rinj të opozitës vazhdua normalisht punën në komisionet parlamentare. Kryesia e Kuvendit, e cila në 11 maj nuk u kursye nga protestuesit, ka marrë masa për mbrojtje në rast se sulmohet sërish. Ndërkohë, gazetarja Adysienen ishte në zyrat e Kuvendit, të cilat u përfshin nga flakët për të bërë një monitorim ditën e sotme. Ndiqni raportimin e Elona Gjylbit.
Shenjat e përplasjes së ditës së shtunë janë të dukshme në godinën e kryeministrisë, po aq sa janë të dukshme dhe në balkonin e kryesisë kuvendit. Kjo është zyra e Niko Peleshit, kryetarit të Komisionit Veprimtarisë Prodhuese, që mori flak si pasojë e bombave Molotov. Shenjat janë të dukshme, siç e thash. Vetëm pak orë para protestës së radhës kombëtare të Partisë Demokratike e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe të Opozitës Bashkuar, puna në kryesinë e kuvendit vazhdon normalisht. Kjo është zyra e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, drejt së cilës u hodhën gjithashtu Molotov. Ndërkohë jashtë duken edhe kangjëllat e sigurisë së policisë për të mbrojtur institucionin tjetër, atë të kryeministrisë. Ndërsa brenda deputetët punojnë me ligjet, jashtë opozita po instalon fonin dhe podiumin ku do të mbahet fjala e protestës së mbasdites. Përfundon sot afati i regjistrimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve i kandidatëve për vendoret e 30 qershorit. Mbetet për të parë se kush veç Partisë Socialiste do të paraqes kandidatura. Të paktën bindja demokratike e Astrid Patozit ka deklaruar se do të përfaqësohet në vendoret e 30 qershorit me kandidatët e saj, ndërkohë Pierre Indreu është i pari kandidat për kryetar bashkie që dorëzon mandatin e deputetit. Përmes një shkrese zyrtare të dorëzuar në kuvend, kandidati për Bashkinë e Lezhës nuk do të jetë më deputet nga dita e sotme, pasi ligji nuk lejon mbajtjen e dy detyrave zyrtare, si deputet dhe kryetar bashkie njëherëzi. Por në orët e fundit, përpara mbylljes së afatit për regjistrimin e kandidatëve në KQZ, Ndreu nuk do të jetë i vetmi. Të njëjtën gjë pritet të bëjnë edhe Rakip Suli për Kamzën, Flamur Golemi për Gjirokastrën, Ilir Gjakolli për Pogradecin dhe Nuri Belbaj për Prenjasin. Shqiptarët mbeten në lëvizje të vazhdueshme. Prej më se 3 dekadash, vendosja drejt qyteteve të mëdha apo emigrimi vazhdojnë me ritme të larta. Të dhënat e i fundit e Institutit të Statistikave tregojnë se dhe Tirana po i afrohet me shpejtësi shifrës 1 milion banorëve, teksa Kuksi dhe Gjirokastra po boshatisen. Ndjekim materialin e përgatitur nga Angelo Haruni. Në zhvendosje të përhershme drejt qyteteve të mëdha ose jashtë vendit, lëvizjet e shqiptarëve vijojnë me ritme të vrullshme prej rreth 3 dekadash tashmë. Të dhënat e fundit të Institutit të Statistikave tregojnë se qytetet e vogla po boshatisen, teksa po popullohen me ritme të larta Tirana, Durrësi dhe Vlora. Vetëm në kryeqytet jetojnë sot 895.000 banor, ose 31.3% e totalit të popullsisë. Ekspertët shpjegojnë se nevojiten investime dhe politika mbështetëse për shtrirjen e zhvillimit edhe në zonat e tjera të vendit, si një formë për të përmirësuar jetesën dhe penguar zhvendosjet. Përderisa të ardhurat i mbledh nga taksa e infrastrukturës, do duhet bësh më shumë investime në infrastrukturë, në shkolla, në rrugë, në kopshte, në ujësiellsa, që qyteti të zhvillohet. Të dhënat e Instat tregojnë se qytetet që po boshatisen janë Kuksi, që ka sot 77.000 banor, dhe Gjirokastra me vetëm 61.000. Një situatë problematike në sektorin e ujësiellës kanalizimeve është ajo që ilustrohet në raportin e entit regulator të ujit për vitin 2018. Të dhënat tregojnë se furnizimi me ujë të pishëm është përkeqësuar, ndërkohë që është rritur dhe numri i punonjësve pranë këtyre ndërmarrjeve. Për vitin që lan pas, mbulimi me ujë u bë për 78.2% të territorit, nga 78.3%, që ishte shkalla e mbulimit në vitin 2017. Shqetësues mbetet edhe niveli i humbjeve, e thënë ndryshe e ujit që derdhet dhe nuk arkëtohet dhe që vlerësohet në 63.4% të totalit. Raporti i entit regulator të ujit vlerëson se edhe pse me përmirësim prej 2%, ky tregues mbetet në nivele të larta. Për vitin 2018, mesatarisht prodhohet 304 litra ujë në ditë për frym, ndërkohë që faturohet vetëm 107 litra. E thënë ndryshe, në çdo 3 litra ujë të lëshuar në rrjet, vetëm 1 litër kthehet në lek në arkën e ujësiellsave. Në përkeqësim është edhe situata e furnizimit me ujë. Gjatë vitit 2018, shqiptarët janë furnizuar mesatarisht me 11.6 orë në ditë, nga 12 orë në ditë që ka pasur furnizimi i një viti më parë.
Zhvendosemi me informacione në rajon, mbetemi në Maqedoni. Stevo Pendarovski mori zyrtarisht detyrën e presidentit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Pas ceremonisë së betimit para ligjvënësve, krerëve të shtetit dhe shumë liderëve rajonal, Pendarovski u prit me ceremoni në rezidencën presidenciale nga paraardhësi Ivanov. Analistët presin që në udhëheqjen e tij të jepet fund edhe bllokimit të reformave. Stevo Pendarovski mori zyrtarisht detyrën e presidentit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Në rezidencën presidenciale Pendarovski u prit me ceremoni nga paraardhësi i tij Gjorgji Ivanov, i cili e prezantoi edhe me kabinetin. Më herët presidenti i ri bëri betimin në parlament para deputetëve dhe përfaqësuesve më të lartë të institucioneve shtetërore dhe fetare. Ai u zotua se gjatë mandatit 5 vjeçar do të respektojë kushtetutën dhe ligjet në fuqi dhe se do të mbrojë sovranitetin dhe integritetin territorial të Maqedonisë së Veriut. Pendarovski përmendi mes prioriteteve të tij ruajtjen dhe zhvillimin e raporteve ndëretnike në vend, duke shtuar se përcaktimi strategjik i Maqedonisë së Veriut dhe qytetarëve mbetet antarësimi në NATO dhe BE. Në seancën solemne morën pjesë përfaqësues të lartë dhe krerë shtetesh si presidentët e Shqipërisë dhe Kosovës, Ilir Meta dhe Hashim Thaçi, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, ai i Bullgarisë Rumen Radev, ministrat e jashtëm të Greqisë dhe Malit të Zi, si dhe zyrtarë të tjerë. Ekspertët çështjeve politike në vend vlerësojnë se Pendarovski do të ndryshojë raportet e presidencës me qeverinë, por edhe me komunitetin ndërkombëtar. Ata mendojnë se në udhëheqjen e tij, vendi do të japë fund bllokimit të procesit të reformave nga paraardhësi Ivanov, i cili refuzoi dekretimin e 10 ligjeve për shkak të mospranimit të emrit të ri të shtetit Maqedonia e Veriut. Ai zvarriti edhe shumë vendime të tjera në politikën e jashtme, si emërimi i ambasadorëve, por edhe ratifikimi i marrëveshjeve dypalshe. Suedia rihap hetimet kundër Julian Assange, akuzuar për përdhunim. Vendimi u mor pak pasi Ekuadori i hoqi mbrojtjen diplomatike themeluesit të Wikileaks, i cili lejoi të shpëtonte ekstradimit për 7 vjet. Akuzat për përdhunimin e një gruaje në Suedi rikthehen të përndjekin Julian Assange. Prokurorët suedez njoftuan të hënën në rihapjen e hetimeve kundër themeluesit të Wikileaks, pas kërkesës së avokatit të viktimës së pretenduar. Assange, i cili i mohon akuzat, u përpoq për 7 vite të shmangë ekstradimin në Suedi, duke kërkuar strehim në ambasadën ekuadoriane në Londër. Por 47 vjeçari u nxori jashtë me forcë muajin e kaluar dhe u dënua me 50 javë burgim pasi shkeli lirinë me kusht. Vendimi fillestar për të mbyllur hetimet u motivua nga prokurorët suedez, me faktin se nuk mund të procedonin më me çështjen, ndërsa Assange mbetej i mbyllur në ambasadën e Ekuadorit. Vendosa sot të rihapim hetimet. Ka ende dyshime të bazuara se Assange e ka kryer krimin e përdhunimit. Edhe Shtetet e Bashkuara kërkojnë ekstradimin e Assange nga Britania e Madhe për rolin e tij në publikimin e materialeve të klasifikuara ushtarake e diplomatike në vitin 2010. Heqja e mbrojtjes diplomatike ndaj tij dhe vendimi për të rihapur hetimet ngre pyetjen se cila kërkesë për ekstradim duhet të ketë përparësi, ajo e Suedisë apo SBA-s. Në një deklaratë, Wikileaks tha se rihapja e çështjes do të jepte mundësi Assange të pastronte emrin e tij. 47 vjeçari u akuzua për përdhunim dhe sulme seksuale ndaj 2 grave, pas një konference të Wikileaks në vitin 2010 në Stockholm. Shohim dhe zhvillimet në sport. Partizani ka fituar derbin ndoshta më të bukur të historisë, duke qenë se është rikthyer kampion pas 26 vitesh. Të kuq triumfuan 2-1 ndaj Tiranës, duke siguruar edhe matematikisht shpalljen kampion për këtë sezon, 3 javë nga fundi i kampionatit. Heroi i Partizanit në derbi ishte Raldo Cinari, njeriu që shënoi të 2 golat e fitores dhe që vlen titullin për kryeqytetasit. Ndërkohë që për Tiranën humbja është një tronditje e madhe, teksa me fitoren e kundërshtarëve, bardhë blut janë vetëm 2 pikë larg rënjes nga kategoria. Me njerë pas vërshëllimes përfundimtare të derbit, tifozët e Partizanit kanë shpërthyer në një festë të jashtëzakonshme. Të gjithë të pranishmit në shkallët e stadiumit Selman Stërmasi pushtuan fushën duke festuar së bashku me lojtarët.
Nënkoret dhe këngët e tyre, tifoz dhe lojtarë, si që shifni edhe në këto pamje, u bën bashkë duke gëzuar për suksesin historik të klubit. Festa do të vjojë gjatë për të kusht të cilët numërojnë ditët për të ngritur lart edhe trofeun. Partizani ishte në ekstaz për titullin dhe të vetëdijshëm se ky sukses është më së i merituar. Kjo është bindja e të gjithëve, nisur nga presidenti Demi te drejtori i përgjithshëm Olsi Rama, trajneri Skënder Gega dhe protagonistët në fushë. Vlerësimi për të kusht nuk mungoi as trajneri i Tiranës të rivalëve, Ardian Mema, i cili dha gjithashtu vlerësime. E pristim titullin që ta fitonim, me ato rezultate që ishim gjatë gjithë kohës. Sot ishte edhe dhuratë më e bukur, fitum dhe derbin që është si titullin vetë e kampion. Gëzim mas 26 vjetëve vjen titulli, edhe unë tash besoj që e kam fitu eksperiencën të shohim për të ardhmen. Po mirë kur tiku nga Partizani të fitoj të Tiranë. Më e rëndësishme ishte fitoria e kampionatit, me thënë të drejtën. Derbi ishte thjesht ndeshje e radhës, edhe më pëlqeu mënyra se si e morën me shumë seriozitet edhe me merituan fitoren plotësisht, besoj e keni vënë edhe juve. Ky Partizan unë kam thënë që fillim që nuk i shef rivalët, sepse garen e ka me veten e vet, edhe e kemi treguar seriozitetin në çdo takim. Morëm kampionatin, kjo e rëndësishme, u shoqërua me fitimin e derbit. Jam i lumtur edhe krenar për ato që bëm, për djemt, për klubin, për tifozët, për çdo njeri që na mbështeti nga dita e parë deri më sot dhe nuk hoqim besimin kaq. Është koincidencë, në 87 kam qenë lojtar, kemi marrë Gjor 4. Koincidenca, historia është në herë përsëritet edhe me zor presin ta ngrenë kupën. Ishte vit shumë i bukur, mund të them. E kemi marrë dominimin e kampionatit ke java 8-9 besoj, edhe e kemi kryesuar kampionatin, ka pas vështirësitë e veta normalisht, ka pas ulje ngritje në disa ndeshje, megjithatë e rëndësishme është që kemi gabuar shumë pak. E bukur ishte se u kurorëzua sot me derbi me Tiranën dhe për këtë më vjen shumë mirë. Çdo vit tifozët për këtë po vjen se kemi shumë vite dhe e duam dhe po shikoja në fund ndeshjes, po shikoja tifoz gati gjysma po qanin dhe kuptoj se çfarë ndjenje është për ata. Është ndeshja tjetër finale, siç e konsideroj unë sot. Është me Kastriodin. Partizani ka merituar totalisht fitoren. Ne s'kemi zbërë asgjë në fushë. Ne jemi për mbi testë dhe duhet luftojmë dhe dy herë më fort. Kishte kthyer Gjiro Kastra në ndeshjen. Në vazhdojnë ato rezultate të çuditshme. Të nderuar shikues, ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Opozita rikthehet pasdite në shesh me marshim proteste, Basha me gjuhë ultimative ndaj kryeministrit Rama, mos i tekalo caqet. Përfundon sot afati i regjistrimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve i kandidatëve për vendoret e 30 qershorit. Partia Socialiste ka gati emrat. Pas 26 vite shpritje, Partizani është sërish kampion i Shqipërisë. Titulli i 16 i klubit të kuq mori vlerë të dyfisht pasi u fitua pikërisht në derbin ndaj Tiranës, rivalëve të përjetshëm. Zonja dhe zotëri, kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia A2 CNN për ditarin orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe juftoj që për zhvillimet e minutave dhe orëve të fundit nga vendi, rajoni, por edhe bota të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të webit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.